Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar zgjedhjet e reja në Bashkinë e Imarës, ndërkohë që kryetari i Zgjedhur Kryeministri Edi Rama ka paralajmëruar zgjedhjet e reja në Bashkinë e Imarës, ndërkohë që kryebashkiaku i zgjedhur Fredi Beleri ndodhet prapa hekurave. Referimi nga ana e GJKK ose ngërçi që krijohet në vazhdimsinë e përkohshme të detyrës nga ana e kandidatit Humbos përderisa faktikisht kryebashkiaku i zgjedhur mbetet në paraburgim. Ndërkohë që kryebashkiaku ende në detyrë nuk e ka legitimitetin për të drejtuar bashkinë mungesë të fituesit, e bën qartësisht të lexueshme dhe lehtësisht të kuptueshme nevojën e ndalës nga ky ngërç, nëpërmjet ndërprerjes së vazhdimësisë së qëndrimit në detyrë të kandidatit Humbos, bazuar në praktikat më të mira europiane për sigurimin e shërbimeve publike në Bashkinë e Himarës, thot midis të tjera kryeministri përmes një postimi në Twitter. Pra kryeministri la të kuptoj se do të firmose zgjedhjet e parekoshme në Himar, duke ja dërguar presidentit të Republikës kërkesën dhe ku më pas KQZ organizon zgjedhjet.